Shikues të nderuar, përshëndetje edhe një herë nga New Yorku. Jo rastisht të vish në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mund të takosh njerëz të profesioneve të ndryshme. Jo rastisht jemi takuar me Bora Balajn, një aktiviste e devotshme në Kosovë, por edhe këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Përshëndetje të mia. Ju përshëndetje po të gjithë teleshikuesit tuaj. Si po ja kalon këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Të them drejtën, mirë. Mirë, si fillim është mirë. Të shohim, duhet të ambientohemi më shumë. Për teleshikuesit tonë, pasioni juaj, Bora? Unë faktikisht jam dizajner e modës. Jam nga Peja, lindur e rritur në Pejë, në Milovanc, shkollën fillore të mesme, shkollën e lartë i kam mbaruar në Pejë. Pastaj kam mbaruar profession design në Tiranë, në vitin 2000. E martuar, nënë e dy fëmijëve, burrin e kam nga Gjakova, jam martuar në Gjakovë me Binag Balaj. Si punë artistike kam filluar qysh herë, qysh në klasën e 6, kam filluar të mbledhë rrobat e familjes, rrobat tradicionale. Mirë po lufta, si gjithandej në Kosovë, bërit vetën dhe rrobat u djegën dhe 10 veshje originale, të familjes që kisha gëmbullu para lufte. Pastaj në vitin 2000, kur u kthym në Kosovë, mbasi përfundoi lufta, gjithçka fillova prapë të mbledh veshjet origjinale ku kishin mbetë. Arsyeja ishte sepse doja sa do pak të ruaj vlerat tradicionale, trashëgimisë kulturore, të cilën nëna tona brez pas brezi e kanë ruajtur në shtëpi. Dhe kanë qenë si kanë pasur secila familje ekonomi familjare punimin e veshjeve tradicionale. Mirë po, ato që kishin shpëtu luftës ishin shumë pakta. Me shumë vështërsi, për 13 vite vazhdova të mbledh. Në vitin 2009, botova një libër bashkë me stafin tim për veshje tradicionale shqiptare në Kosovë. Libër këtë që, thëmë vërtetën, si pas e gjithë opinionisëve që e kanë vërsu, ka bërë një revolucion të madhë për veshjen, për trashëgimin kulturore, për mënyrën se si kemi prezentu ato veshje në libër, sepse veshjet kanë qenë vjetra. Unë jam mundu me idejnë ti me ti prezentoj përmes modelve modern, që gjitha ta që e marrin librin, e shohin sfilatën, e shohin gjerat, t'ju imponohet një farë mënyrë, një dashuri e madhe për veshjen tradicionale. Nuk e dashur që të biseda ju në të orientohet rrallëzi. Nga pasioni prej një professional designer, tek një përmbledhës i virtyteve kulturore, thema ashtu të ndërlidhur ndërpreza, pikrisht e veshja të këto, nga motivi, inspirimi. Po në qysh se vogël që kam atë. Ishte rasora jo, apo kishe pasion atë? Kisha pasion, sepse qysh se vogël, isha dykun klasën e tretë fillore, shkojte një teze imja, vetëm një teze kam, edhe ajo është e vjetër, po kishte shumë vajza cilat punanin vek. Edhe unë i drejtohen vajzës teze, se them, do ma bësht një janëgjik, me shqiponje, më tha mund, po si e do një ngjikun të kuq, apo çfarë ngjyre, thash si flamurin, thash jo, unë e du ndryshe, pse? Thash unë e du si përfaqen e gjelbërt, e shqiponje në zezë. Edhe ajo mberi shumë pytje, pse? Thash po në shkollën, në klasë 5, ko me shku në garë shdec, e nuk du mi uran si flamurin, sepse në atë kohë shumë e fështirë, të bartë është një qanë me flamurin, po thash kështu kur të është i gjelbërt nuk e bjen syserve. Edhe për 4 vite gjithë arsimtarët e shkollës fillore në Gërshdec më kanë njohë në bazë janëgjikut, po dhe në bazë suksesit tim, se kisha një pasion të lindur. Me vonë edhe në shkollë të mesme ku shkova, pasaj kishim një mbramje si shëqërore, dizajnova një fustan vetë, duke mos pasur makinë që ta qepi, për qepa me dorë, dhe u pëlqy për kaj shëqërisë. Pas e kreva shkollën e lartë, ma shku, u martova dhe nga rrethanat e okupimit serb, u dashtun e burit. Largohemi nga Kosova në vitin 95, tikim Shqipëri, dhe 97 në Shqipëri u hap një shkollë dizajni, faktikisht për dëshirën time taman, dhe u regjistrova. Isha gjenerata parë në shkollën e dizajni që shku. Unë isha vetëm ja kosovare në atë shkollë, kjo është një shkollë instituti grek akoma, ekzistant si pa malta. Aty mbarova 3 vjet të studime profession design. Në vitin 2000 diplomova dhe u kthym mas luftën në Kosovë. Si lufta që bërej vetën, unë fillova, isha me 2 fëmijë të vegjël, fillova të grumbulloj veshjet në përshtëpi të ndryshme. Ti kështu desha në ndalem. Lufta dhe sfidat e saj. Bora me një profesion të rësisht
diametralisht të kundërt me shoqërinë tonë, me profesionet tona në Kosovë. Është e vështirë rifillimi në Kosovë pas luftës dhe së fundi së fundit plasohet pyetja më sinqert pse no pse Bora Balaj nuk kushton aktivitetin ende në Kosovë. Këtu desha të ndërlidhem dhe të lutem me sinqeritetin më të madh. Në Kosovë kishe probleme të jashtëzakonshme për të filluar sepse ne si shoqëri nuk i akceptojmë këto vlera që është mëkat, çalojmë në këtë drejtim. Një përshtypje të tanden, një sugjerim të tanden, sepse ke mjaft bashko anike tjera të cilat përpiqen Kosovë me bënë ndoshta gjëra të ngjashme në një porosi të veçantë për to. Në fakt, mbas lufte ishte pyetja e parë. Mbas lufte ishte shumë e vështirë të ja fillosh një jetë të re në Kosovë. Për faktin se vetë biznesi i burrit tim dhe i familjes tij ishin shuar nga bombardimet e NATO-s. Gjithçka ishte nga fillimi, fillum një jetë të re në Gjakom, në Banesa me qëra, po unë pasionin tim gjithsesi doja ta realizoja. Dhe thuja, kom thuj një tabu që femrat shqiptare nuk rezikojnë ta fejnë, kanë pasion, por ndështë... E vërtit, por artistet e bajnë po, një gjithë të tim. Edhe unë fillova t'i mbledh veshit në përfshat, në për njerëzi një fsha, edhe fillun edhe njerëzit duke marrë një opinion gabum për mu, duke konsideru si të shmendur, që i duhen kësaj gjërat e vjetra, njerëzit i pasranin shpit dhe nga depresioni që kishin humbur ta fërmit i djegnin, ajo unë mu më pengon të ka rase kur kom shku në beturin aty u djegi, kom djedh veshit, të me thonë kom rezikua shumë sa nuk e kom shiku askon mrapa, nuk jom këthy me shiku askon mrapa se qëfar thotë. Po du me realizu këtë, sepse mu më bënd të shumë përshtypje kur diplomacit votrore vinin Prishtin dhe diplomacia jo nuk ishte qëfar që të regon të përta shëgimin kulturore dhe ka qenë një kioskë vogël në Grand, nuk e tia ju kujtohet të lëshikuzve dhe gjdo musafiri i diplomacis votrore që vinke vikin në Kosovë për ta vizitu shtetin, matrin botë, them e dërgonin edhe shifke aty në kiosk gjerat trashëgimis kulturore e blenin një diçka, një dekorim, një lepin, si dhurat. Dhe kjo më brëngoste mua dhe arsia ishte unë t'im lëdh veshit, të realizoj një libër, dhe libër im sa do pak t'u jipë dhurat si një, t'ujve. Ashtë si një tabla informimi për shtetin që vizitohet. Na kemi një trashëgimi të madhe kulturore, që kemi trashëgimi shikë. Zonja Balaj, ke ekspozuar në Kosovë? Po. Diçka të ngjashme? Po, unë në vitin gjatë për ju dhe skur kam lëdh veshit, në vitin 2003 kom hap biznesin tim Gjako, një biznes i vogël, por më vonë filloj të rritej. Në aty realizon një dizajne, veshët e ndryshme për nëse, për vajza, për gra, për fmi, veshë originale, tradicionale, por edhe veshë moderne. Aty kemi pas klienta tanë, po ashtu kemi pas shkollën, për vajza që duan të mërojnë shkollën për rroba qepse. Kemi pas edhe marrë veshë me institutin si pa ma besë, sepse unë e sola institutin Gjakov që t'jo ofrej ma afer qytetarve institutin grek si pa ma besë, me teknologi me gjitha. Aty përfundu në disa vajza dhe djemë studimet për fashion design. Aty kom punu dhe në vitin 2014 në fakt. Gjatë kësaj kohë prej 2003-es dhe në 2014-et kërë me realizu për mi 50 sfilata me veshë moderne. Rrëth 30 sfilata me veshje tradicionale, jo vetëm Kosovë, Kosovë, Shqipëri, po, Kosovë, Shqipëri, Macedoni, Malzi, Zvicër, kemi pas 3 aktivitete në Zvicër brenda një viti për 100 vjetorin e Nënës Tereze. Vitin 2009, si që ceka më parë, realizum libër me veshje kombëtare, libër kjo i parë, mirë po ishte një punë shumë dinamike rrëth 9 vite për para. Stafi im duke cekur nga fotografi Shkelzen Regja, koordinatori Pinak Balaj, Gëzim Arifi, kamermani nuk di sa bashkëpunani me ta. Flora Balaj, Pran Balaj, Angel Berisha, Klubi Letrar, komplet Gjoni Kolkazazi. Ka qenë një staf shumë i madhë që kemi punu për të realizu librin me veshë kombëtare. Kjo është Bora e Kosovës. Po. Dhe libri, natërisht të sukseshme. Në fakt, libri bani po, ne Borën peta kojmë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po. Tash Borën në Shtetet e Bashkuara. Unë tash jam 3 vite këtu në Amerikë. Faktikisht, fillimi ka qenë shumë i vështirë. Mirë po, duke ardhur këtu me një bagazh shumë të madhë të artit, kulturës,
kam realizuar edhe këtu me bashkëpunëtorë të ndryshëm, fushave ndryshme rreth 13 aktivitete gjatë këtyre 3 viteve. Dua të ceki një bashkëpunim me Mark Jonin. Dua të ceki të zbulimi shtatorës në Nancy Therese në New York, pastaj në Waterbury në festivalin e shqiptarve në Hartford për pavarësinë e Kosovës. Në Washington DC tek ambasada e Kosovës dhe Shqipërisë jemi prezantuar për ditën e pasaportave. Domethënë rreth 13 aktivitete. Mirë, po më shumë do ta veçoj aktivitetin tek Muzeu i Gjyqeve në vizitën e Edi Ramës dhe shfaqjes së filmit Pesa. Aty kemi prezantuar rreth 17 veshje origjinale të vjetra që thatruajë shqiptare. Po ka qenë shumë një pjesë mbreslense për adhurues, për njerëzit, për mysafirët aty, sepse aty ishte vetë Muzeu i Gjyqeve dhe ishte një aktivitet shumë. Dhe ishte një artiste kosovare që ishte e frustruar mu në zemrën e tyre. Unë asnjëherë s'kam dashur që unë të jem pjesa kryesore. Gjithmonë kam dashur të jem ajo e fundit, po vetëm një shkëndi të jetë. Puna ime të jetë një shkëndi, Do, duke pasur parasysh edhe sfidat, qoftë familjare, qoftë jetësore, si profesionale, ndryshim ambientesh, janë kontradikta këto, tërsisht normale, më befason fakti se me këtë energji kaq pozitive, vazhdoni të jeni edhe tutje aktive? Po, në fakt, na përpos që kemi bërë librin, jemi duke vazhdu me bërë vëllimin e dytë, i cili do t'i përfshi gjitha truje shqiptare, libër kjo shkencor, do t'a thamë ashtu se kështu është cilësuar nga shumë etnologë. Dhe ashtu cilësohet. Dhe është në dy gjuhë, shqipe dhe anglisht. Vëllimi i parë, vëllimi i dytë po ashtu do të jetë shqipe dhe anglisht, sepse nuk mund ta bëjmë në gjuhë tjera, se s'kemi mundësi materiale. Unë hulumtimet për vëllimin e dytë i kom realizu. Një pjesë fotografive kemi realizu bashkë me Shkelzen Region. Na i kemi, i posedojmë rreth 250 veshje tash, sepse unë edhe pse jam këtu, unë akoma mbledh veshje. E sidomos njerëz që më njohin mu edhe ka një veshje të vjetër, është absolutisht e pa mundur që nuk me kontaktojnë, edhe unë gjithmonë jam hullum tim. Projekti im ka qenë të ndërtojmë një muzej gjithkomtar, të kemi një muzej pa marë parasysh për tjetë dikun rafshin e dukëgjinit, i përhershëm, mirë po me teknologji ma tre, mirë po duke më spasur sponsor, sepse projekti arrinti me shumë ndenjë 2 milion euro, duke më spasur sponsorë dhe duke më zgjetur mbështetje të asnjë financiare, shoqate financiare. Po, edhe na ka ngel projekti gjysë. Sa është e vështirë për një artist të integrohet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse shumica e shqiptarëve ndrojnë këtë tokë të premtuar. Më thoj za ashtu? Këtu është një tokë e premtuar faktikisht, nëse e gjen vetveten është vend i bekuar. Mirë po, sakrifica është për mu, sepse unë jam një artiste dhe është një rrugë shumë e gjatë deri të arri atë çfarë unë e planifikoj, mirë po jeta i ka sfidat e veta dhe nuk mund të them se nuk kam gjetë përkrahje, por mendoj që në të ardhmen do të gjaj një përkrahje. Por ende ato konkretet nuk janë. Po, në Shtetet e Bashkuara, në kohë të fundit, por edhe më parë kam vizituar mjaft shtete, pa shumë shoqata, pa shumë aktivistë, pa shumë njerëz. Sa ke arrit që të pasqyrosh apo të integrosh me sfidat e tyre që të përkrahin në këtë fushë, sepse je veçantë në këtë fushë, është një fashion, Albanian fashion, është old, po është diçka e mrekullueshme. A ke paraqit në një projekt në herë para tërë tyre biznesmenve, ardashtëve këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Në realitet, apo ke një plan? Në plan e kam një projekt, mirë po duke i pa gjitha shoqata duke anku, jo s'kemi fonde, jo s'kemi kështu, edhe njëra ime që të kërkoj ndihmë nga dikush është shumë e stërpume. Është e vështirë për një femër që të kërkoj fonde? Faktikisht se unë veshët i kam rreth 35 veshë këtu i kam, do të thotë me ato 35 veshë originale mundëm të bëjë një aktivitet kur do dhe në gjysnac me dashtë. Mirë po shoqatat janë ato cilat duhet një farë mënyre të mama të më përkrahin, sepse unë flasë me shoqata, e din aktivitetin që kam, ku ka një aktivitet, më thirin, shkoj,
pa e logaritë sa shpenzoj data aktivitetit tyre, mirë po, ende s'ka ndodhë që shoqatat me në firme më thonë bora, për çfarë ti ke nevojë tash? Edhe unë kom pritë kur një sinjal nga ato, që shpalos projektit e mija, po ende shoqatat, ende vazhdojnë të ndihmojnë kombin shqiptar atje. Ja, ne duhet jemi korporativ në këtë drejtim dhe të gjithë ju që posedonin veshje të vjetra, të cilat tashme kanë mbetë në sirtarin e kujtesës, është mirë që thjesht të ndimojmë Bora Balen që të na prezentoj këtu në Shtetet Bashkuara, sepse ato lecka të vjetra që ne i quajmë të pavlera, do të ishin shumë e vlerë për të prezentuar kulturën tanë. Duke dashur që të inkorporojmë dhe tutje në bisedë dhe mediumi jonë do të jetë për krahas gjithnjë për njerëzit, për njerëz që mundohen në arenën ndërkombëtare të na paraqesin ato figurat të cilat na prezentojnë identitetin tanë. Bora Balaj, faleminderit për bisedën dhe unë do të le edhe tutje hapësirë nëse ke ndonjë porosi për opinionin tanë, sepse ne jemi një medium i ri dhe po fillojmë tash rishtazi. Fal ndihmës së Zotit Mill Gjuraj, ne po mundsohet fillimi një drejtore të re televizive. Si e cilësoni ju këtë? Të vini i ri nga Kosova dhe të ndihmohet nga një biznesmen në Amerikë? Si vlerësoni ju këtë? Unë e vlerësoj shumë pozitive ndihmën që po bën Zoti Gjuraj ndaj juve si televizion. Dhe shpresoj që juve do t'ju ecim bar. Gjithmonë do të jem ajo që do mundohem t'ju mbështes ju si televizion në çfarë do formë të qoftë ajo. Mirë po, ju si televizion ju lutna gjithmonë t'i përkrahni femrat cilat kanë pasion plotësisht me drejtë profesion, sepse femrat më shumë t'i kërkojnë përkrahje, pa marrë parasysh se edhe meshkujt kanë pasion, meshkujt e gjenë disi vetë vetën, mirë po të dëpërtosh si femër në Kosovë shumë e vështirë. Dhe unë kom kalu një rrugë shumë të vështirë për dëpërtu. Mirë po, asgjë s'kom bo për famën time, që t'kem karrierë asgjë. Gjitha këto i kom bo për i shpirtit tim, për të mbajtur familjen bashkë me burin, për të ndihmu burin tim, sepse ka qenë sakrificë shumë e madhe për ne me 2 fëmijë të vegjel, mbas luftën, shtëpia me qira, t'hapim një biznis, nanën tjetër mbledhim veshje kombëtare, si disa herë burri më ka thonë, për këndë i ki këto veshje, nana ime s'ka mi veshë dhe veshje, po vis një, sepse ne kemi tradit familjare që kur të vdes prindi, plaku ose plaka ta veshje me veshje kombëtare, sepse Elena shto amanet, edhe i kishë mendu në fillim që unë për imbledh veshjet, që ta varosim nanën e ti, i thash jo, nana jote i ka veshje dhe veta, unë këto i kom kështu, edhe ata ka qenë një mbështetje shumë e fortë, edhe morale, edhe fizike, edhe psiqike, edhe financiare ndaj tij. Asnjëherë nuk është lodh prej meje, ndoshta një burr tjetër është lodh. Faktikisht është problem artiste, ai nuk lodh asnjëherë. Edhe disa herë kanë pyetur shoqëria. Por të mos u mbetur bërsh teleshikuesve tan, Bora Balaj ka dhe një vajzë, ka dy fëmijë dhe një djalë. Por ka një vajzë që intonon himnin amerikan dhe himnin shqiptar për mrekulli. Ashtë ti për modeste, sepse është rastore tash gjatë sa interviste që të pysh për një zëtë mrekullueshëm hinor që kam dëgjuar disa herë në Shtetet e Bashkuara që unë kam marrë pjesë në manifestime këtu. Faktikisht familja burrit të gjithë e kanë pas pasion muzike. Burri e me është vla binak me vlaun e vetë dhe vetë i gjasht i vla në familje. Të gjithë ju kanë rrë gjitha vegla unë muzikore. Po ashtu baba e një karo kavallit. Edhe lahuc. Vajza si duket e ka trashëgu pak talentin nga familja ime, po ma shumë e ka trashëgu talentin të familja babës vetë. Edhe zërin e ka trashëgu për i babës vetë, se dhe vinaku ka kënu, dhe deda kunati im kanë kënu. Mirë po, biznesi e këto janë largu pak për muzike. Unë jam e vetë mja në tërë në shpi që asë një vegli zdi mira, edhe zdi me kënu. Vajza këto është paraqit në disa aktivitete, i ka këndu këngë më të vjetra të arbreshe të kërënjët shqiptare, në paradën shqiptare vitin e kalum, po dhe një vit për para. Edhe këtë vit është eftuar që në paradën shqiptare të këndoj himnin amerikanë dhe himnin shqiptar. Po, këtë vit vajza prezentohet edhe me këngën e vetë për tregun amerikanë që ka realizu vitin e kalum, në bashkëpunim me Florent Boshnjakun. Besoj si do të pritet mirë. Shumë suksese. Faleminderit, aja studion për ndryshe, studion administrim biznesi këtu në New York. Djali është në shkollë të mesme,
është në 19 vjeçar, vajza 22, djalja është në shkollë të mesme, po edhe vazhdan për futboll. Është futbollist shumë i mirë. Të rishikues të nderuar, duke u përgëzuar dhe për kohën që shfrytëzuat të na ndiqni neve, duke uruar zonën Bala që vazhdimisht na sjell me risi dhe t'i urojmë shëndet e suksese. Faleminderit.